a do duhet të ishte e para dhe në fakt le të themi besoj se para disa viteve ka qenë kjo e para e cila me kalimin e kohës ka ndryshuar dhe tash më shumë absolutisht mediat shërbejnë për mështë të e propagandë për shërben për t'ju dhëmë platformë të të gjerë politikanëve. Në fakt, platforma ju dhët politikanëve për t'i bërësuar mesajët, për t'i bërë publike programet e tyre, në mënyrë që të ndikojnë tek këvëtuësit, por faktisisht me kalimin e viteve, me zhullimin e teknologjisë në format të ndryshme, që shka ka ndikuar që të ndryshoj ajo forma uh, klasike, le të themi, e komunikimi në dërmjët politikanve dhe uh, votuosve e cila uh, fokusohet në një mesaj të qartë uh, politik. Pra, e kemi parë që uh, tash uh, ka edhe platformat të tjera të ndryshme përveç televizionit si mediumi kryesor informimit që përdoren nga politikanët për të përsuar mesajët e tyre, por përdoren edhe, kesh përdoren në fakt edhe nga individ të ndryshme për të përfituar që a, ndikon që votu si të mos e marrë mesajën kryesor, pra të mos i kuptoj si duhet politikat a, që do të ndikoj në jetën e tyre në momentin që ata vendosin a, për cilin parti politikë ose për cilin a, opcion do të përdojnë. Dhe kjo është në fakt është është fatkeqësi që që ka ardhur deri tash dhe për çka besoj që do të diskutojmë më vonë, por për çka le të themi përgjigjja janë vetë vetë mediat.